Hajde, hajde, babo, babo, lej, Dekele, Dekele, Nummer 1. Olia. Ave dik, dik, rakatskizik, ave dik, dik, Impromanaj. Ah, sarile, eno, lele, ateshune, mandini, shtula, tequila vel, sarile, de Chanel. Hit, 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 vetëm hite. Oh, pranvera kaloj, as një trandafil, ti ma nuk sjell. Ej, ti më mashtron, pas një tjetër. Vetëm të që duket kongë shumë, po dhe xhepin e du shumë. Ky e meriton këtu, zemra ime. Landi Roko. Paske piqik, o lale, paske piqik. Mere një taksi, o lale, mere një taksi. Bravo, ve Landi Roko. Ledhatare, ledhatare madhe je. Zemrën time, zemrën time ti e ke. Ledhatare, ledhatare madhe je. Uh, Morremi e ka dyshin, normal edhe njëshin e ka dhe kjo, po kreve njëshin do e kësha thonë. Po vetëm kështu tash kot mos, a din. Uh, vetëm pulën që ka rru me ardhë me hongër, po në Ramazanin tjetër. Orgitu, uh, unë me ty nuk jam tani, dikush tjetër është me ty. Atë përgëdhela ju, jo, jo se di. Teta. Ue. Une, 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 une ti, jo. A jetun pa habibi, s'munësh me ma prish tripin, i lindur për këtë sport, unë s'jam baba numër 10. E dini pse? Se nuk është fer une me bo vetin, kështu që unë e pëqes vetin 10. Vendosni ju në komente, okej? Wow! Ky është zemra ime. Ky është nisu.